Mirësem jenë bere shpirtin, si pran vera në sjell gëzim, sa arom të këndshme ke, Ramazan ti mirësem jenë. Wassalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju vëllezër dhe motra të nderuara nga kudo që po na ndiqni. Jemi këtu së bashku ashtu siç ju premtuam edhe dje dhe ditët në vazhdim me hoxhen Husam Alimi, imam i Qendrës Kulturore Shqiptare në Vjenë, njëkohësisht kryeimam i komunitetit shqiptar islam në Austri. Jemi këtu që të ju përgjigjemi pyetjeve të juaja. Kemi marrë shumë pyetje nga ju vëllezër dhe motra të respektuara. Mirë po, nga pamundësia e kohës që të përgjigjem gjithave, kemi bërë një përgjedhje të disa pyetjeve. Spari, hoxhës si dëshoj mirëseardhje. Mirësevgjetëm. Esselamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Në këtë muaj të mëshirës, i nderuar hoxh, na ka një pyetje se sa Ramazane ka agjëruar shembulli i njerëzimit që Allah e dërgoi si mëshirë për njerëzimin, pra i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Falendrojmë Allahun dhul xhelal, salavat ja dërgojmë Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Mirë se takohemi përsëri në këtë program të cilën e kemi bërë enkas për këtë muaj të Ramazanit. Lash Zoti Gjelle Xhelashanu që t'jeti dobishëm për gjithë secilin prej nesh. Që sa do pak të njihemi me atë që Zoti Xhelashanu obligoi ummetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam me agjerim të këtij muaji të bekuar. Duke shfrytzuar rastin që të lusë Allahun dhul xhelal të ju bëj kabull agjerimin e ditës së djejit, po edhe lehtësim për këtë ditë të sotit. Lash Zoti Gjelle Xhelashanu që t'jemi prej atyre që kemi fituar nga agjerimi jonë dhe do të dalim fitimtar në fund të këtij agjerimi. Padyshim që Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam është shembulltire e njerëzimit për çdo vepër cilën neve mundohemi të praktikojmë në jetën tonë fetare islame. E ai Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam ishte shembulltire edhe në agjerimin e vet. Zoti Gjelle Xhelashanu e obligoi ummetin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam me agjerim të muajit të Ramazanit në vitin e ditë hijri, në muajin Shaban, që në për llogaritje të thjeshtë dhe të shkurt për nëna del që Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam gjatë gjithë asaj jete që i kishte ngelur mbrapa i agjeroi plot 9 Ramazane. Sallallahu alaihi wasallam që në çdo Ramazan ishte më i miri prej të mirëve, edhe ai thoshte gjithmonë: unë jam më i miri prej jush dhe jam më i miri familjen time. Pra agjerimin e bënte në familjen e vet për me qenë shëmbëlltir e njerëzimit se si do të agjeroje besimtari edhe besimtari. Allahu shpërbleft hoxh. Një pyetje na ka ardhur po ashtu nga vëllezërit tonë të nderuar, pyetja ashtu, a e prish gusulli gjatë ditës agjerimin? Po, është një pyetje e cila shpesh ju bëhet të xhollarëve nëpër mexhlise të ndryshme, që njerëzit për arsye të punës, angazhimit, djersitjes, lodhjes edhe pluhrosjes, parashtrojnë pyetje me dileme me cila e kanë derte dhe kanë mërzi që mos ndoshta gusli u aprish atyre agjerimin, mirë po të qetësojmë ata dhe vetveten, po e gjithë secilin i cili e ka një dilemë të tillë të Ramazanit, gusli nuk e prish agjerimin. Vetëm se duhet bëhet kujdes gjatë guslit që uji i cili përdoret mos të dëpërtojë nga hundët apo nga goja në moment kur ne marrim gusull, pra të mjaftohet vetëm një shpërlarje e gojës, edhe një shpërlarje të hundës, edhe të shpërlarjet të trupi, kështu që gusli nuk është pengesë në Ramazan, e as pengesë as Ramazani që është pengesë në gusull. Allah shpërbleft. Kemi edhe një pyetje hoxh që na vjen shumë për vëllezërit tonë dhe motrave tonë të nderuar, është pyetja tek puna e rënd fizike ose ata që janë në punë dhe nuk munden me agjeru,
ose për shkak të punës fizike i duhet të më ndërprej agjërimin. A lejohet kjo, në cilat raste lejohet dhe si në pyetje ka ardhur po ashtu çka duhet të veprohet nëse vetëm lejohet prishja e agjërimit që të kompenzohet ajo. Jo, fillimisht ne duhet të tregojmë që parametrat e Islamit dhe obligimi i shariatit që e ka bë për punën e rëndë që janë shumë prej vëllezërve që punojnë edhe këtu në Perëndim në për punë fizike. Puna e rëndë nuk është shkak kryesor ose direkt që mund të lej besimtari agjërimin. Pra, nuk i lejohet të prish agjërimin asaj dite vetëm se ka punën e rëndë. Mirë po, duhet të filloj punën, pra çdo mëngjes duhet të filloj punën agjërueshëm, e nëse ai brenda ditës e shef vetveten që nuk mund ta vazhdojë atë, nuk mund ta përfundojë agjërimin asaj dite të Ramazanit, edhe e shef që është në rrezik vetvetja dhe shëndetja e tij dhe jeta e tij në këtë rast, atëherë padyshim që shariati ja lejon në atë moment ta prishë. Mirë po, në asnjë formë të zgjohet në mëngjes dhe thotë unë nuk agjeroj sot se punën e kam të rëndë. Pra nuk është arsye lënia e agjërimit, pra nuk është arsye punë e rëndë për me lënë agjërimin në një ditë. E nëse dikush e ka lënë duke thënë që unë kam punën e rëndë, edhe puna ime e rëndë ndoshta më përjashton mua prej atyre që janë agjërues brenda ditëve të Ramazanit, edhe atë e ka bë me vetdijet plot, obligohet me 60 ditë kaza, cilat për me plotësu vetëm të njëjtën ditë. Pra 60 plus 1, që i obligohet atij që e ka lënë, pra 60 që janë kefaret, edhe njëra është kaza, kefaret quhet dëm shpërblimi i asaj që që nuk e ke mbajt një ditë të agjerimit me pa një arsye të shëndoshme. Neve kemi arsijet që janë të shëndoshta, për të cilat ndoshta do të flasëm nëse na paraqiten pyetje dhe na vijnë pyetje nga teleshikuesit tona, ata të cilët kanë dëshirë të dinë apo dëshirojnë të ndajnë dilemat e veta që i kanë të Ramazanit bashkërisht këtu me ne. Pra edhe një herë, puna nuk është shkak kryesor, puna e rëndë nuk është shkak kryesor që mund dikush ta lëjë agjërimin. Por nëse paraqitet lodhje e madhe fizike, pamundësi për me vazhdu atë deri në iftar, atëherë lejohet, mirë po jo se e ke pas punën e rëndë, po pa aftësia jote që gjithë secilit nëse i paraqitet ajo pa aftësi për me përfundu ditën e agjërimit të asaj dite të Ramazanit, obligohet që ato ta plotësoj me kaza. Në asnjë farë forme nuk duhet të neglizhohet momenti i agjërimit në këtë muaj të bekuar. Do të thotë nëse fillon ditën e punës, edhe thotë nuk du ma gjurë që kom punën e vështirë, duhet 60 ditë plus një të agjërë. Mirë, po në momentin që gjatë punës e ka ndërprej, s'ka mujt, është shëndetësor, se qoftë. Atëherë vetëm një. Vetëm kjo. Ka ndonjë formë tjetër kompenzimit? Jo, nuk ka formë tjetër kompenzimit. Për njeriu në shëndosh, për një agjërues tjetër. Jo, ajo është faza e ditë ose hapi ditë, nëse nuk do të mund të agjëroje, atëherë mund të ushqeje agjërues tjerë të cilët kanë agjëruar pra të nxjerrë iftar atyre. Shariati e jep që fillimisht duhet ta plotësoj një ditë për një ditë. E nëse nuk mundën, atëherë do t'i ushqeje. Nëse nuk mund t'i ushqeje, atëherë do t'i vesh mbate. Nëse nuk do ta mundte edhe ato, do të kërkoj falje tek Zoti xhalla xhelalu për gjunahin e madh të cilën ai e ka bërë. Pra kështu janë etapat e kompenzimit ose format e kompenzimit të asaj dite që e ke humbur prej Ramazanit. Ndërsa nëse pa aftësia nga lodhja e madhe e Ramazanit të bën që ta prishish atë, atëherë obligohesh vetëm me një ditë kaza. Allah është përbleftosh. Allah është përbleftë dhe ju. Faleminderit, Allah është përbleftë rrugë, vëllezër dhe motra të nderuar, këto e përfundojmë edhe për sot këtë cikël të emisioneve Ramazani.